Seanca gjyqësore ndaj kryeshefit ekzekutiv të Korporatës Energjetike të Kosovës, Nagip Krasniqi, i cili akuzohet për keshpërdërim të pozitës zyrtare apo autoritet zyrtar, i cila është paraparqet në bëhat sot, ajo është anuluar, pasi që kryetari i trupi gjykues Arben Hoti është avancuar në gjykatën e apelit. Anulimin e kësaj seance e ka konfirmuar për Kosova Press zëdhënësja për media e gjykatës themelore të Prishtinës, Mirlinda Gashi, e cila tha se për këtë lënë gjyqësore së shpejti do të caktohet gjyqtari i ri. Sipas aktakuzës ngritur nga Prokuroria Speciale në gusht të vitit 2024, Nagip Krasniqi në cilësinë e kryeshefit ekzekutiv të Kekut i kishte mundësuar Holding Slovenska Elektrana nga Slovenia të tregtojë energji elektrike në mënyrë të kundërlishme, domethënë në kundërshtim me ligjin për energji elektrike dhe atë të zyrës rregullatorit për energji. Në këtë proces deri më tani janë dëgjuar dëshmitar, qoftë nga departamentet ndryshme të Kekut si dhe po ashtu edhe nga zyra rregullatorit të energjisë. Duhet kujtuar që Krasniqi ka qëndruar edhe për një periudhë në masën e paraburgimit, ku arresti i tij ishte kërkuar nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës. Përveç kësaj aktakuze, Prokuroria Speciale e Republikës Kosovës, Nagip Krasniqin e ka ngarkuar edhe me një akuzë tjetër, të cilën e ka ngritur me 30 dhjetor 2024, e që ka të bëjë me zbulimin e fshehësisë zyrtare dhe keqpërdorimin e pozitës zyrtare apo autoritetit zyrtar. Deri tani, në këtë proces, Krasniqi është deklaruar i pafajshëm për të dy këto akuzat të cilat ngarkohet.